Ajo që dua të shtoj në raport me çka thash pak më parë, unë kur flas për dorëheqjen e zotit Basha, nuk flas vetëm thjesht se zoti Basha u prish me zotin Berisha. Në gjykimin tim, zoti Basha nuk duhet kandidote për një mandat të tretë për drejtuar Partinë Demokratike. Për shkak të dështimeve? Për shkak të dështimeve. Dhe duke ardhur tani tek dy kuvendet. Tek kuvendi i datës 11, ku dhe mora pjesë. Mora pjesë për shkak të respektit të firmës demokratëve që kishin thirrur anëtarëve të fillit të kuvendit kombëtar, që kishin thirrur kuvendin. Dhe kam thënë vazhdimisht që nuk kam shkuar për hatër të askujt aty. Ajo që ka prisja unë nga i kuvend do të ishte që të gjeshin mekanizmat ligjor bazuar në statut që kërkoj shkarkimi zotit Basha dhe të meri koha e nevojshme për të hartuar si që duhet ristrukturimin qoftë të statutit, qoftë të strukturat të partis. Ani që nga ajo datë, qëfar shofën me shqetsim në raport me kuvendin e datës 11? Ai grupi për 29 vedash është evidente, pak a shumë e tha dhe zoti Andoni, që po ecën thjesht nën programin e zotit Berisha. Ky në gjykimin tim ishte një moment i artë për ata që mendojnë ndryshe apo nuk e pranojnë që në kryet partisë të kenë një person i cili është i shpallur non grata, po dhe sikur të mos ishte kjo, nuk e pranojnë për shumë e shumë arsye të tjera. Karriera politike nuk mund të mbyllet dhe të rifillohet sa herë na teket ne. Do të ishte një moment që ata të ishin ulur tryez me zotin Berisha dhe të vendosnin dhe ata disa kushtet vetat. Jo për interesat e tyre personale, po për perspektivën e ristrukturimit të Partisë Demokratike. Dhe thonin që dakord, ne bijem dakord për shkarkimin e zotit Basha, jemi të gjithë dakord, ka nevojë partia për ristrukturim, por hajde t'i mendojmë të gjitha hapat, mënyrë që të mos rrim 3 vjet dyerve të gjykatës. Një nga shqetësimet që i kam ngritur disa kolegëve që insistonin që duhet shkonim në kuvendin e datës 11 ishte kjo: ore, po vim. Juridikisht çfarë do të prodhoj? Do t'i japim mundësi që të fillojë nga zoti Basha, mbështetësit e tij, opinionistët, mediat e zotit Rama, të tallen me ne, apo vërtet do të krijojmë një produkt i cili qëndron si nga ana juridike, por ofron dhe zgjidhje politike. Që kështu, mënyra se si po rrjedhin ngjarjet tregon që nuk e keni këtë produkt. Po kalon në një farë mënyrë avantazhi te zoti Basha. Tani të them te zoti Basha. Te zoti Basha. Tani të them dhe komentet në raport me kuvendin e zotit e datës 18 që pretendohet që është kuvend i zyrtar. Por mua zyrtar ishte edhe ai datës 11. Aji kuvend do të kishe qenë real nëse edhe aty do të kishin dalë jo një zë, si që zoti Kadili, po 10 apo 20 dhe do t'i kërkonin dorëheqjen zotit Basha. Ajo do t'ishte në gjykimin tim një ndihmë reale për Partinë Demokratike. Edhe aji tingloj si një kuvend ku duar trokite e zoti Basha, pavarësisht për pjekjeve ti për të thënë që mos më duar trokisni. Në analizën time, zoti Basha ka humbur totalisht besueshmërinë në radhë parë tek antarësia. Tek antarësia, po edhe tek kolegët, qoftë edhe te shumica të them me bindje e kolegëve që ishin edhe ishin në kuvendin e datës 18. Nëse po themi lëvizja e zotit Berisha për shkak të debateve kush e ka vulën, kush e ka zyrën, do të psoj një farë rënje momentalisht për shkak të këtij procesi, do të kaloj tani përgjësia përsëri tek zoti Basha. Qartë. Duhet që zoti Basha tani të filloj të dalë dhe të takoj antarësinë.